Komisioni Institucional i Zgjedhjeve ka shpallur hapjen e procesit të regjistrimit të kandidatëve për rektor dhe antar senati akademik për të gjitha universitetet publike në vend, një muaj para zgjedhjeve të përgjithshme të 21 qershorit. Sipas këtij vendimi, që mban datën 10/5/2024, kandidatët kanë afat që prej datës 13 deri më 17 maj të aplikojnë duke dorëzuar dokumentacionin sipas kritereve të përshkruara në rregullore. Sipas dekanes në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë Selsa Skënderi, kjo rregullore mbetet e njëjtë. Universiteti i Tiranës ka vënë në dispozicion të gjithë të interesuarve, qoftë stafit, qoftë studentëve, në fakt të gjithë komunitetit të vetë universitar, rregullore në lidhje me proceset zgjedhore, qoftë për këshillat studentor, qoftë për organet drejtuese të njësive përbërëse të universitetit, por edhe për vetë jalënës të Universitetit i Tiranës, pra zgjedhjet për rektor. Kështu që këto rregullore përcaktojnë në mënyrë të posaçme procedurën që ndiqet, qoftë për regjistrimin si kandidat, qoftë edhe pastaj për realizimin e procesit zgjedhor dhe për finalizimin e tij. Nuk ka një ndryshim në esencial në rregullore, rregullorët bëjnë që të jenë njësoj, një person që kandidon për një post, që kërkon që të zgjidhet për atë post të caktuar, ka të drejtën në gëzimin të dy mandateve, mandej kështu procedohet edhe në hallkat e tjera. Pjesë e zgjedhjeve në universitete janë personeli akademik si dhe studentët, ku vota e këtyre të fundit llogaritet në masën 10% të totalit të përgjithshëm. Ky është një proces i cili është shoqëruar me diskutime për këtë pasoj. Ne në fakultetin tonë në dy qershore përfundojmë procesin mësimor, mandej kemi sezon provimesh. Sezoni tipikisht zgjat një muaj, kështu që studentët do të jenë gjithsesi në Tiranë, nuk është ata do të jenë larguar dhe do të kenë mundësi që të votojnë. Sa i takon problemit kryesor që ne hasim, është lidhet kryesisht me përfshirjen e studentëve në procesin e votimit. Tipikisht pjesëmarrja e tyre jo thjesht për të votuar për rektor apo për dekan, por edhe për të votuar për strukturat e tyre, për këshillat studentor, është relativisht e ulët. Kjo pjesëmarrje lë shumë për të dëshiruar. Do të ishte e udhës që të kishte përfshirë më të lartë, por përgjithsisht pjesëmarrja e tyre ndër vite ka qenë një pjesëmarrje relativisht e ulët, që tregon një interes të ulët të tyre për të bërë pjesë e këtij procesi. Ka një farë lëvizje, ka studentë që bëjnë takime dhe kështu me radhë, që mbasi deri dje mund të ketë munguar se proces, por sot në një farë mënyre po bëhet edhe mund ta plotësojë këtë dhe me gjasë shpresojmë që të arrisë edhe pjesëmarrjen e atyre që votojnë. Universitetet dhe strukturat përbërëse i kanë marrë të gjitha masat që të gjithë të njoftohen sa i takon procesit të votimit, të drejtave që kanë, secili të gjithë të interesuarit për të marrë pjesë në këtë proces, por edhe detyrën në një farë mënyre që i bie për pjesë të cilit që të shkojë edhe të votojë të bëhet pjesë e procesit. Rektorët e 12 universiteteve publike mund të kandidojnë për të mbajtur këto poste, pasi i ligji i arsimit të lartë përcakton se mandati i rektorit zgjat 4 vjet dhe se mund të shërbejë në detyrë jo më shumë se 2 mandate gjatë gjithë karrierës së tij akademike në të njëjtin institucion të arsimit të lartë.